Grida Duma flet nga izolimi në shtëpi, ja se çfarë po pi ajo për të vetë mbrojtur. Ish deputetja e PD-s, Grida Duma, ka treguar në një emision televiziv si po i kalon ajo këto ditë kur i gjithë aktiviteti është ndalur. Ajo ka nënvizuar faktin se izolimi dhe karantina duhet të ishin thënë më parë, ndërsa theksoi se ka pak informacion zyrtar që nuk mjafton për qytetarët. Sipas Dumës, njerëzit duhet të kenë frikë në mënyrë që të ndërgjegjësohen për situatën që po ndodh. Ajo shprehet, frika është mjet mbrojtës në këtë moment, informimi më transparent i bën më të ndërgjegjshëm njerëzit, nuk ka asgjë vetëse mirë dhe e vërtetë antikon këdo që ndërgjegjësohet, edhe sikur në një moment të caktuar të mendoj se popullata mund të ketë frikë. Një pjesë e madhe e tha këtë me zëra të veçantë dhe në mënyrë zyrtare që duhet të niste karantina më parë e s'duhet të shqetësoheshim dhe ta trajtonim këtë me panik apo pa panik. Nuk ka rëndësi fjalët në këto momente, kanë rëndësi veprimet. Duhet që qytetarët gjithashtu të marrin informacion dhe raportim më të shpejtë, jo një në ditë, sa është numri, por për të ndërgjegjësuar ata vetë. Çfarë medikamenti duhet përdorur, çfarë do të thotë një grip i zakonshëm, çfarë do të thotë kjo shenja ekstra që mund të ketë ose jo këtë lloj infektimi. Unë aktualisht bëj aq sa bëjnë të gjithë ata që janë paksa të informuar. Vitamin C, nëse merret nga portokalli, limoni apo si tablet, bën vetëse mirë. Nuk duhet ta lër veten të ketë ftohtë dhe në kushte normale s'duhet të jemi të pakujdesshëm edhe kundrejt një gripi stinor. Më e rëndësishme të kuptosh që fëmijët të jenë më të kujdesshëm, të lajnë duart edhe nëse do dalin në hapësirën e përbashkët të pallatit, se gjendja të ndenjur në shtëpi kur vjen nga kënaqësia është tjetër, kur vjen nga bllokimi krijon nervozizëm dhe agresivitet tek fëmijët. Nervozizmi dhe gjendja agresive janë normale, madje sa herë që do të ndodh nuk duhet të shqetësohemi. Tashmë në botën e një komunikimi virtual, shumica e atyre që po më dëgjojnë, dëgjojnë pak nga njëri tjetri. Kjo është një tjetër mundësi për të komunikuar me njerëzit. Argëtimi pastaj varet nga mundësia. Unë jam përpjekur të luaj shah, por kjo është një mundësi që të ulësh me njeriu në shtëpisë dhe t'i thuash çfarë nuk i ke thënë deri më sot. U shpreh Grida Duma ndër të tjera. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.